në kryeministri në detyrë ose kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje. Ka premtu që nuk flet, pa u certifiku, pa u kry proceset, durat, procedurat burokratike. Pse mo burrë? Zgjidhe more, zgjidhe problemin, bo marrëveshje politike, që LDK e ka ofru marrëveshje politike, po do me bo. Zgjidhe çashtjen duke bo marrëveshje, jo s'po du marrëveshje politike, jo s'po du as me Partinë Demokratike të Kosovës, nuk e kom pa ndaj ofertë, se edhe ata kanë vendosë mos me fol derisa s'flet ai që ka i fitu zgjedhjet, dhe do ka vendosë mos me fol. Pra, krejt shenjat, krejt indikacionet është se nuk don krijim të institucionit, nuk don konsenzus, nuk don kompromis. Nëse don diçka nga partitë opozitare, shihet që don me ja fal prezencën në kuvend. Nuk besoj pse partitë opozitare me ja fal prezencën në kuvend. Janë parti politike, nuk më ka votu, unë nuk më ka votu kërkush me ja bo kuorumin Albin Kurtit. Nuk më ka votu. Unë, si, apo cili dush deputet, apo secili kandidat për deputet, për me ja bo kuorumin një parti politike, duhet me ditë pse me ja bo dhe me çka, çka ju thot ai atyne që e kanë votu. Në shërbim të çkafit, në shërbim të vendit, është për në shërbim vendit i bën mos me e lon me, me, me i kontrollu tërësisht institucionet.